nderuar teleshikues, selam aleikum dhe mirë se takohemi në emisionin sonëm Porta e Agjëruesit me të cilin shoqërohemi çdo ditë gjatë muajit të bekuar të Ramazanit. Ndonjëherë ndodh që të kemi ndonjë mendim jo të mirë ndaj dikujt të caktuar, por ai vlerësim të jetë krejtësisht i gabuar sepse në realitet ai person mund të jetë krejt ndryshe prej asaj që e kemi menduar apo thënë më mirë prej asaj që e kemi paragjykuar. Andaj pikërisht për paragjykimet, për ndikimin e tyre në raportet mes njerëzve, për personat që janë të prirur më shumë për të paragjykuar dhe gjithsesi për mënyrat se si duhet larguar nga paragjykimet, do të flasim në emisionin sonëm me Hoxha Laudin Avazin. Selam aleikum, mirë se erdhët. Aleikum selam, mirë se vjej. Atëherë na tregoni çfarë realisht janë paragjykimet dhe pse janë të urrëtura ato sipas fesë islame. Paragjykimet janë në fakt imazhe apo qëndrime karshi dikujt apo diçkafit që faktikisht nuk janë as pak pozitive, që kryesisht njeriu i përfiton ato duke mos u mbështetur në ndonjë bazë të shëndosh, po janë rrethana qoftë nga përshtypja personale, po qoftë edhe nga çështja e informacioni që vjen nga njerëz apo individ të ndryshëm, ai e fiton atë botkuptim dhe atë qëndrim karshi atij personi apo asaj çështje në përgjithësi. Sipas qasjes islame, e dim që në islam çdo send duhet të bazohet dhe të mbështetet në argumente të qarta dhe të forta. Ai bie që është ndaluar ky lloj gjykimi që neve na krijohet për dikë pa fakte? Po gjithsesi, është ndaluar, madje është edhe konsiderohet edhe prej mëkateve. Për që ata Allahu i Madhërisht në Kur'anin famlar kur u atërhek vërejtjen njerëzve, thot inna ba'da dhanni ithm, ku i urdhëron që t'i largohen paragjykime për arsye se disa nga këto paragjykime apo disa nga gjykimet që i bëjnë njerëzit dhe mendimet që mund mi pas njerëzit janë mëkate që të shpihen do thot në mëkatim pra. Prandaj është ndaluar dhe duhet besimtari të ketë kujdes në vlerësimin e individëve apo edhe të çështjeve, gjërave në përgjithësi që atë ta ndërtojnë në argumente të qarta dhe të mbështetura. Kur jemi këtu, a ka lloje të ndryshme të paragjykimeve? A njihen ato? Faktikisht mund ta ndajmë edhe paragjykimin në dy lloje. Lloji i parë mund të jetë ai paragjykimi që njeriu e fiton në moment, qoftë si rezultati i asaj çka e sheh dhe mund të fitojë atë përshtypje si mendim personal individual, që nuk është diçka që ja bën shumë shërbimin dhe fokusohet në të mirë, por është diçka që faktikisht është mendim i momentit. Dhe e dyta është mendimi i faktikisht që e kultivon në një formë apo tjetër. Kjo është ajo e ndaluara, se lloji i parë i paragjykimeve që mundet njeriu me e përfitu mund të jetë përshtypja e parë, është diçka ndoshta edhe jashtë mundësisë së tij ta ndaloj. Për arsye se njeriu nganjëherë si rezultat i veprimeve të jashtme të atij personi apo veprimit caktuar apo edhe ndoshta diçka që ka dëgjuar mund të përfitoj një përshtypje caktuar jo të mirë, po përderisa ajo përshtypje qëndron aty dhe nuk manifeston ndonjë veprim apo qëndrim apo qasje, atëherë kjo nuk është diçka që i thojnë në gjuhën arabe hadithun nafs, ajo që njeriu e ka preokupim në zemrën dhe në mendimet e tij dhe nuk manifeston diçka tjetër. Kurse ndaluar është ajo lloji i dytë që njeriu si rezultat i atij paragjykimi që e ka marrë, qoftë nga përshtypja që ka pa, mund të jetë fizionomia, mund të jetë nga informacionet që i kanë ardhur jo të sakta, sikur që mund të jetë shtytse apo diçka nxitse nga dikush me qëllime të këqija dhe ai e përfiton atë përshtypje të keqe, pastaj fillon me e manifestu dhe me bë veprim duke u bazuar në atë paragjykim, atëherë këtu është ajo që është ndaluar dhe që besimtari duhet t'i ruhet. Do thotë kjo që duhet të kemi kujdes sepse thatë që është normale të na krijohet një përshtypje caktuar për dikë. Por nëse ne vazhdimisht e ushqejmë atë mendim për atë person, pastaj do të fillojmë edhe të veprojmë konkretisht apo të flasim apo të ndërmarrim ndonjë edhe veprim fizik ndaj atij personi. Pra në këtë rast kalojmë pastaj në paragjykime. A duhet të kemi kujdes të mos i ushqejmë këto mendime?
Po kjo është ajo që ka ndalu Islami. Për çata edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur tërheq vërejtjen thotë iyyakum wadhann. Rujuni, keni kujdes nga mendimet e këqija. Pra, mendimet e këqija janë për qëllim paragjykimet, domthonë gjykimet jo të drejta si rezultat i argumente, mos pasjes argumenteve apo argumenteve jo të drejta. Për arsye se njëri mundet me thonë, më ka thonë filani edhe kam këtë përshtypje dhe ta konsideroj atë si argument. Kjo nuk është argument, për arsye se fjalët e njerëzve në vetvete nuk janë argumente. Pra, tërheq vërejtjen thot iyyakum wadhann, ruajuni nga paragjykimet, nga mendimet e këqija. Fa inna dhanna akdhabul hadith se me të vërtetë paragjykimi është fjala më e rrajshme që mundet me bën njeri. Pra, po shohim se si i dërguari i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e radhit këtë në kategorinë e gënjeshtrave më të mëdha që mundem. Në vetvete gënjeshtra është prej mëkateve të mëdha. Mirë po kur tregohet se është prej gënjeshtrave më të mëdha në kuptimin e superlativit, atëherë po e kuptojmë se sa e dëshme është kjo. Pastaj në vazhdim të hadithit vjen ajo që po e përmend ndalimin e ndërtimit. Ose zakonisht njeriu kur të ka paragjykimin, që i thonë gjykimi pa pas argumente, pa fakte. Mirë po e ka krijuar opinionin, pastaj hulumton në gjetjen e argumenteve. E kjo është ajo e ndaluara. Përsa tha në vazhdim të hadithit thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam wala tahassasu. Mos hulumtoni pastaj me e argumentu atë paragjykim që e keni. Pra mos hulumtoni, hulumtim tahassas këtu është për qëllim me i pyet njerëzit, me u mundu me gjet mangësi duke hulumtu. Wala tajassasu, mos spiononi. Pra ju vet personalisht me e përcjell atë person. Pra jo vetëm informacion që hulumton tek njerëzit, po ti vet e merr rolin edhe fillon me e përcjell personin për ndaj të cilit ke bër paragjykim që të gjesh argumente për me e forcu atë paragjykimin tënd. Wala tahassasu wala tajassasu wala tanafasu, edhe mos u shtyj. Wala tahasadu, as mos keni zili mes njëri tjetrit. Për arsye se krejt këto janë faktorë që e barikadojnë një paragjykim të caktuar. Wala tabaghadu, dhe mos e urrejni njëri tjetrin. Për arsye se urrejtja është ajo që e krijon faktikisht paragjykimin në rend të parë. Wa kunu ibadallahi ikhwana, dhe jeni do thot robër të Allahut dhe të vllazëruar mes vete, pra dashur mes vete. Tash mund ta marrim si shembull thjesht çështjen e racizmit. Po. Në të kaluamën e shohim njerëzit kanë pas mendim jo të mirë ose paragjykime ndaj njerëzve që ndryshojnë në ngjyrë, posaçërisht zezakëve në përgjithësi. Megjithëse ka tash opinioni njerëzit kanë paragjykime ndaj rasteve së verdh e kështu me radhë, po ajo që ka shumë më e njohur është racizmi ndaj ngjyrës së zezë, njerëzve me ngjyrë të zezë. Është paragjykim. Pastaj fillojnë ato argumentimet për atë se kanë të drejtë në atë gjykim, se ata nuk janë sikurse të bardhët, fillojnë të vlerësojnë në kuptimin e nënçmimit, se ata janë të paarsimuar, janë të nënçmuar, se janë të papastër, se nuk kanë zhvillim intelektual apo ekonomik. E kështu me radhë, këto janë ato individuale, pastaj bëjnë përgjithshme. Thonë këto janë se ata nuk janë si ne. Na jemi do thotë më të ngritur. Më superior, po. Pra më lart se ata. Pra këto janë ato që Islami i ndalon për arsye se e ushqejnë dhe e kultivojnë atë paragjykim që faktikisht e kemi kriju. Prandaj hadithi është shumë i qartë edhe shumë i drejtë që tregon edhe ato format që njeriu i kultivon atë paragjykimin e tij kur ndalon spionimin, ndalon hulumtimin, ndalon urrëtitjen me e ushqy, ndalon zilin me e pas, pastaj thot ndalon me u mundu, si thoi në gjuhën ton me i bë dredhi në skamsa një tjetrit vetëm për me qit atë se është në pozitë më të ulët apo më të keqe se sa që jemi ne. Po. Përmendet hadithin nga i dërguari alayhis salam se
paragjykimi është gënjeshtra më e madhe. A do të thotë kjo që paragjykimi në esencë është gënjeshtër? Faktikisht në përgjithësi kur thot edhe Allahu i Madhërisht inna ba'da dhanni, kryesisht në asëll në esencë është gënjeshtër. Për arsye se njerëzit tash neve e shohim në përgjithësi edhe në aspektin juridik kur flitet thonë njerëzit në esencë janë të duhet të konsiderohen se esencë të këta se janë të pastër. Ama nuk kanë nuk guxoj akuza është diçka që vjen pastaj me argumente dhe me bazë. Në një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur komunikon me shokët e tij u thot kështu. Thot o vëllezër, thot mos të vinë ndonjëri prej juve të më flet keq për tjetrin. Për arsye se dua kur ti takoj njerëzit, ti takoj me zemër të pastër. Me mendim të mirë. Me mendim të mirë. Kjo është ajo se esencë tek njerëzit është mendimi i mirë ndaj tyre. Tash e shohim edhe ne në jetën tonë të përditshme. Nëse vjen dikush edhe na flet për dikën se filani është kështu, e ka këtë ves, e ka këtë qëndrim, është i tash automatikisht si e takojmë na atë personin, menjëherë na krijohen ato përshtypje si rezultati atyre informacioneve që kemi marrë që faktikisht në shumicën e rasteve nuk janë sakta. Po, mund të jenë gabuar. Janë përshtypje të tjerëve që faktikisht është rrethana, është situata që neve të krijojmë, faktikisht ne krijojmë imazhin komplet ndaj atij personi, vetëm se dikush na ka thënë diçka. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë mos më flitni për arsye se dua ti takoj njerëzit me zemër të pastër edhe të jem i lirë me ta. Mos të fillojmë njëherë në komunikim me ta ti kam parasysh ato imazhet apo ato qasjet negative dhe paragjykuese ndaj të tjerëve. Po e shohim që njerëzit në esencë duhet me i trajtu se janë do thotë të drejtë dhe janë të mirë e asesit kundërtën. Ashtu siç është përshtypja shumicës së njerëzve. E kjo është ajo që ka ndalu Islami që në esencë mos i trajtojmë të tjerët se janë mashtrues, se janë tradhtar, se janë të këqij, po esenca e ta është e mira dhe mirësia. Po. Nga vazhdimi i hadithit që e cekët ju që të mos hulumtojmë për tmetat e njerëzve, a do thotë kjo se paragjykimet kanë të bëjnë edhe me atë nefsin tonë, me atë pjesën e egos sonë që për shkak që kemi diçka personale me atë person, pastaj edhe hulumtojmë për t'ia gjetur gabimet, për ta arsyetuar atë paragjykimin tonë, për t'i gjetur ato faktet se ne kemi pasur drejt kur i kemi bërë këto akuza. Po, faktikisht njeriu gjithmonë e ka atë aspektin e egos të vetës, se ai ka të drejtë dhe ai gjykon drejt dhe është një cilësi e vetkënaqësisë dhe vetkrenarisë që fjala e tij dëshiron me çdo formë me dalë e saktë. Prandaj edhe kjo i shkakton atij shtytje në nxitje që për me e vërtetu në një formë paragjykimin e tij të mundoj të hulumtoj të tjerët. Faktikisht në anën tjetër nëse e vlerësojmë karakteristikat e njeriut në përgjithësi, themi që asnjë njeri nuk është i absolut i pagabuar. Secili njeri ka kusure. Tash nëse çdo njeri e vendosim në peshorën e vlerësimit, atëherë secili mund t'i gjejmë mangësi. Edhe mund t'i gjejmë pse njeriu nuk është i plot, nuk është i përsosur. Ka mangësi. Prandaj ndalesa është këtu, që mos të hulumtojmë për arsye se nëse hulumtojmë është e mundur shumë të gjejmë këtë. Edhe ta ushqejmë edhe të vetë mashtrohemi se ne pas kemi pasur të drejtë. Të ndjejmë kënaqësi pse i gjetëm gabim edhe andaj edhe kjo është e rëndësishme për besimtarin që mos jetë preokupimi i tij vlerësimi i të tjerëve, po të jetë preokupimi i tij vetvetja e tij. Prandaj thuhet me një rast një dietar shumë plak që kishte jetuar një moshë të madhe, kishte arrit moshën e madhe. Pra e pyesin thonë o ti dietar nuk kemi pa ndonjëherë që ke qortu apo ke fol keq për dikën. Ka thonë po mjaftojnë mangësitë e mia dhe me to po mirëm. Nuk po kam kohë me dal edhe me i hulumtu mangësitë edhe kusuret si thuhet në gjuhën e popullit të tjerëve, për arsye se po mjaftohem me veten. Për shkak se secili i mjafton vetvetja. Prandaj edhe Islami
ka ndalu, si thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i mjafton si mëkat besimtarit që të hulumtoj mangësitë dhe gabimet e të tjerëve. Po, mirë, kur jemi këtu, çfarë rrezikojnë paragjykimet, çfarë prodhojnë paragjykimet, ai rrezikojnë raportet mes njerëzve? Faktikisht, paragjykimet rrezikojnë edhe janë shumë të dëmshme në shoqërinë në përgjithësi. Sa raste kem që ndoshta sa martesa janë shkatërruar, kanë ndodhur divorcet si rezultat i këtyre paragjykimeve mes burrit edhe gruas që kanë kriju përshtypje jo të mirë dhe e kanë ushqyer vazhdimisht atë dhe kanë ndodhur deri te ndarja sa shok të afërm, miq janë ndarë edhe kanë kriju armiqësi si rezultat i paragjykimeve që kanë pas ndaj njëri tjetrit, sa tregti apo shitblerje apo janë shkatërruar si rezultat i keqkuptimeve edhe paragjykimeve që kanë kriju duke mos u sqaruar ashtu siç duhet. Shkojmë tash në aspektin shoqëror, sa luftra, sa urrëtie, sa pabarazi ndodhin si rezultat i paragjykimeve që janë krijohen dhe faktikisht i bëjnë ato si diçka shumë të sakta dhe mbi to ndërtojnë qëndrime dhe ndërtojnë edhe veprime edhe ndodhin edhe lufta. Kemi një numër i madh i luftrave që kanë ndodhur në mes njerëzve, rezultat kanë qenë paragjykime. Ne e kemi shembullin e nacizmit që e krijon atë përshtypjen edhe paragjykimin e ngritjes apo racës ariane karshi të tjerëve që është më superiore karshi të tjerëve dhe duke e ndërtu faktikisht duke u shkruar libra për këtë, duke mbajt ligjërata për këtë vetë udhëhesi i këtij paragjykimi ka kriju do thotë ka ushqyer një popull edhe e ka bërë luftën e dytë botërore. Pastaj qasja edhe ndaj popullatës qifute në përgjithësi, për arsye se neve dim në Islam në asnjë formë nuk i lejohet besimtarit që të urrej dikë në bazë racore apo në bazë fetare apo në bazë prej ardhjes në asnjë formë, siç thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hutbën lam të mirëse, thot la farqa baina arabin wa a'jamin, nuk ka dallim në mes të arabit dhe atij që s'është arab, wala baina aswadi wa abyad, as në mes të bardhit dhe të ziut. Pra njerëzit janë të njëjtë. Qysh ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka asnanil musht, sikurse ajo krehri që i ka dhëmbët të barabarta, njëjtë janë njerëzit para Allahut të Madhërisëm, pra nuk ka dallim. Pra nuk lejohet besimtari të paragjykoj apo të vlerësoj negativisht një shoqëri, një popull për shkak të prejardhjes apo të kulturës apo të fesë, pavarësisht kush mundet me qenë. Edhe ai botkuptimi se muslimanët i urrejnë hebrejt, kjo nuk është absolute dhe nuk është e saktë për arsye se ajo çfarë problemin mes hebrejve nuk është do thotë tek prejardha e tyre, mirë, por problemi është faktikisht te cionizmi si botkuptim, se vërtet hebrejt janë do thotë një racë që kanë të drejta në vendin e Palestinës së sotme dhe ata kanë të drejtë të sundojnë dhe të jetojnë atë e jo dikush tjetër. Kjo është ai mospajtimi në mes të muslimanëve në përgjithësi dhe hebrejve. Në asnjë formë prejardhja e tyre apo qasja ndaj tyre edhe në Islam në asnjë formë nuk vjen qortimi dhe kritika ndaj tyre për shkak të prejardhjes, po për shkak të veprimeve që i kanë bërë në disa rrethana dhe në disa aspekte. Prandaj edhe ne e shohim në histori në përgjithësi qasja muslimanëve ndaj hebrejve edhe në vendet islame, po edhe tek ne, që ka qenë mbrojtja e tyre gjatë luftës së dytë botërore, pra kjo po të ishte nga vështrimi islam i refuzues, atëherë nuk do të ndodhte kjo që ka ndodhur edhe me cilën krenohemi të gjithë ne në përgjithësi. Se ato familje që i kanë rujt këto familje hebreje kanë qenë muslimane, me shumicë nuk kanë qenë edhe në Shqipëri edhe në Kosovë. Prandaj kjo është një fakt që tek muslimanët në asnjë formë nuk u lejohet paragjykimin baza racore apo të prejardhjes, pavarësisht se kush mundet me qenë ata, edhe faktikisht muslimanët e kanë aplikuar këtë në përgjithësi. Edhe në histori në përgjithësi, ne vëdim qasjen dhe qëndrimin e muslimanëve karshi racës zezë,
që në kulturën evropiane është fut si norm apo si kulturë vlerësimit në shekullin 20 muslimanët këtë e kanë apliku shumë më herët dhe e shohim edhe vetë në praktikën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Gjithsesi nuk është bë dallim në asnjë formë në asnjë vend musliman si rezultat i racës apo i ngjyrës së njerëzve. Po, dhe gjithsesi shpeshherë përvojat e njerëzve tregojnë se pikërisht njerëzit që janë paragjykuar kanë dalë gjatë provave, pikërisht ata njerëz e kanë dëshmuar të kundërtën, kanë dalë në ndihmë, na kanë ndihmuar në raste të caktuar kur as e kemi pritur ndoshta ndihmën prej tyre pikërisht për shkak të një mendimi apo ndonjë lajmi që dikush na ka dhënë për ata persona. Po mua edhe kjo e thën pastaj atë paragjykimin. Për arsye se shpesh ndodh ashtu siç e përmendën që njeriu të ketë një opinion ndaj dikujt se është koprac për shembull, apo është arrogant, apo është egoist, dhe në një rrethon apo tjetër kur kemi kontakt me ta dhe kur ngritet ajo nevoja e shohim dëshmot e kundërta dhe themi se pas mi gabu në atë qëndrim dhe qasje që kemi mbajt. Mirë, kjo ishte sa i përket aspektit tonë që kemi ndaj paragjykimeve kur ne paragjykojmë të tjerë, po si duhet të reagojmë kur ne paragjykojmë nga dikush? Faktikisht edhe kjo është një realitet në kohën bashkore, posaçërisht nëse është fjala për muslimanët në përgjithësi, fatkeqësisht bota tjetër, po e përmendi tash me këtë term bota tjetër, domethënë jo muslimanët në përgjithësi, pavarësisht kush janë ata, kanë ndërtu disa paragjykime dhe disa qasje karshi islamit që faktikisht nuk janë të sakta dhe të drejta. Sikurse paragjykimi se islami është një fe e dhunës, se islami nuk krijon hapësirë për mendimin tjetër, se islami refuzon që bashkjetoj muslimane dhe jo muslimane apo ai i cili nuk është musliman në një shoqëni, pra botkuptime që faktikisht nuk janë të drejta. Neve shohim vetë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur ka jetuar në Medinë, posaçërisht kur e ka pas fuqinë, në Medinë ka bashkjetuar me hebrejt që ka qenë një numër i madh i tyre që kanë jetuar dhe ka pas me ta edhe shitblerje, edhe vizita, edhe biseda, edhe kontakte dhe nuk kanë qenë këto shkak që të urrehen në mes njëri tjetrit. Edhe vetë historia islame e dëshmon këtë. Në çdo rrethon islami këtë çështjen e mendimit tjetër që faktikisht tash është kulturë në të gjitha shtetet përparimtare, në islam ka mbretëruar gjithmonë. Ne e shohim nëse i kthehemi librave tradicional të vjetra ku flitet për mendimin tjetër dhe trajtimin, e shohim shumë qartë edhe tek dietarët më të mëdhaj, kur nuk e kanë konsideru një mendim që është ndryshe si diçka armiqësor. Edhe faktikisht gjithmonë e kanë kultivu atë qasjen se mos pajtimi jo gjithmonë është armiqësi, po është edhe kulturë, edhe është traditë, edhe është përparësi në jetën tonë të përditshme. Edhe shohim dietarët në përgjithësi kanë debatu, kanë polemizu, kanë nxjerr faktet në shes, po asnjëherë nuk e kanë paragjyku apo nuk e kanë nënçmuar njëri tjetrin si rezultat i mendimeve ndryshe. Dhe këtë na e kanë mësuar neve në përgjithësi, por fatkeqësisht ndoshta është një realitet që duhet me e përmend që shumë prej njerëzve sot besimtarve, muslimanëve, nga mosnjohja e islamit ashtu siç duhet, i kanë bërë disa veprime që ndoshta t'u jap argument të tjerëve që islami qenë ka kështu. Tash kur jemi këtu, a duhet të arsyetohemi vazhdimisht kur përballemi me paragjykime të ndryshme për islamin dhe muslimanët, tashmë të arsyetojmë çdo lloj akuze dhe paragjykime apo ndonjëherë duhet të ignoruar ato? Tash unë vetëm po dua me ndal në këtë me një shembull konkret nga jeta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në një rast i dërguar i Allahut ka qenë me gruan e tij Safijen, që faktikisht ka qenë hebre, ka martu dhe ka pas gru dhe e ka pranuar islamin, edhe ka qenë duke ecë në mbrëmje natën vonë, duke ecë prej shtëpisë, duke kthyer në shtëpi gruan pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e përcillte mos me lan vet, e përcillte me kthyer në shtëpi. Edhe gjatë rrugës kalojnë disa vinde thot në anën përballë, vijnë disa sahab, disa. Edhe shohin që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është duke ardhur me grua, edhe ju vjen turp
marrë tash me taku edhe ndrojnë rrugë. Dalin anën tjetër që mos me taku, mos me ngushtu në një fund pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Edhe pejgamberi sa kur i sheh e ndron rrugën së bashku me gruan dhe ju del përpara. Edhe kur e takojnë, thonë i dhajnë selam edhe i thot aleikum selam pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e thot edhe kjo thot është gruaja jame Safia. Që të mos krijohet përshtypje pargjykimi se kush ka qenë ajo gruaja, edhe sahabët shokët e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam në një formë mërziten se qysh ashtu me vepru pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe i ka thonë o i dërguar i Zotit, po ta merr mendja që ne do të dyshonim ty diçka që ti jemi ndonjë pra shumë e madhe kjo çka po na thu. Thot për Zotin, thot nuk është që të dyshoj, po shejtani lëviz në damarin e njerit sikurse gjaku edhe mund t'i bëj vezvese. Pra në atë moment mundet mos me qenë paragjykim, edhe keni ndruar rrugë, ju ka ardhur marrë, por shkoni në shtëpi dhe tani fillon me e kultivuar atë. Kush ka qenë ajo gruaja? Çfarë ka qenë? Pse ka dalë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në këtë mbrëmje me ata? Pra përshtypje dhe paragjykime që ndoshta pastaj prodhojnë atë paragjykimin e ndalum edhe krijon veprime edhe thanje që mundet me shpi njerin në gjëra jo të drejta. Prandaj pejgamberi sa e ka ndalu, e ka stopu që kjo këtë mundësitë eskalimit të këtij paragjykimi. Pra nga kjo histori e kuptojmë vetë praktikën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, po gjithashtu mësojmë që muslimani duhet në një formë apo tjetër të arsyetoj edhe të shpjegoj. Për arsye se njerëzit mund të krijojnë paragjykime. Dikush mundet me qenë edhe tendencioz. Ndonjëherë mund të jenë qëllimshme. Mund të jenë edhe të qëllimshme. Po e jone është që më së pari mos t'ju japim material edhe hapësirë sa më pak të tjerëve që na synojnë të keqen. Po edhe dyta, nëse jemi në një rrethon apo situatë, tash kur ngritet një paragjykim, nuk është synimi i përgjigjes sonë ndaj atij paragjykimi, nuk është synimi që ta kundërshtojmë atë, po të sqarojmë të vërtetën që mos jenë peng edhe viktimë të atij paragjykimi edhe masat e tjera të njerëzve, që ndoshta fillimisht nuk kanë ndonjë mendim të keq ndaj muslimanëve, po si rezultat i dëgjimit të atij paragjykimi mund të fillojnë të kenë përshtypjen edhe atë. Prandaj unë mendoj që është obligim për dietarët në përgjithësi edhe hoxhallarët edhe muslimanët me thanjet e tyre, me veprat e tyre, me praktikën e tyre, me sqarimet e tyre që i bëjnë jetën e tij të përditshme, që të mundohen të krijojnë opinionin e saktë ndaj masave edhe njerëzve të tjerë që tregojnë ku është ajo realiteti islam, duke ju kundërvu atyre tendencave të disa çarqeve apo njerëzve qëllimkëqinj që kanë karshi islamit dhe muslimanëve në përgjithësi. Dhe për fond, kush është më i prirur për të paragjykuar dhe si lufton Islami paragjykimet? Kjo është ndoshta më shumë nga aspekti psiqik nëse e trajtojmë. Shumica njerëzve kur krijojnë paragjykimet, krijojnë nga përshtypja e tyre dhe përvoja e tyre. Tash nëse një njeri, po e zëm si shembull, ka pas një përvojë jo të mirë me një nacionalitet caktuar, po e zëm tash s'po du me përmend për shkak mos bëj diferencime, dhe ai mund të krijojë paragjykimin që të gjithë ajo racë apo të gjithë ai nacionaliteti janë ashtu. Kjo është paragjykim që njeriu ka të bëjë me vlerësimin jo të drejtë të gjërave. Për arsye se nëse një individ apo edhe një fis, po e zojmë, do një person, një fisi, nëse ty të shkakton apo të bën një tradhti, atë nuk do thotë tash ti fusësh të gjithë në një thes, si thuhet në gjuhën e popullit. Po, mirë, po si ti largojmë këto. Largimi është që njeriu të takojë njerëzit me zemër të pastër dhe të mos jetë peng edhe pre e bisedave të kota të tjerëve, dhe të mundohet sa më shumë të largohet këtyre biseda. Prandaj pejgamberi Islami ka ndaluar përgojimin, bartjen e fjalëve, jo që njeriu ti aplikoj ato, po edhe të qëndrojë në mesin e këtyre njerëzve. Për arsye se sa më e imunizon njeriu vetveten e tij që të jetë sa më larg atyre botkuptimeve jo të drejta karshi individëve apo çështjeve apo edhe imazheve ndaj situatave të caktuara, që njeriu t'i takoj ato me zemër të pastër, edhe nëse don me qëndru me ndërtu qëndrim, tjetë ajo si rezultat i argumenteve që i ka para vetes, e jo asaj që i është dhënë apo i është ofru
pa qëllim, pra ai ka marrë si informacione pa i verifiku ashtu si duhet. E qartë, të Roz, faleminderit që ishim në studio. Edhe unë ju falenderoj për ftesën. Të nderuar shikues, ky është emisioni sonte Porta Agjeruesi. Deri në takimin e radhës, selam aleikum dhe miru pafshim.